Partia më e madhe serbe në Kosovë, Lista Serbe, e mbështetur nga Beogradi Zyrtari, ka dërguar një letër shteteve të Kuintit në Kosovë. Në letër, kjo parti flet për pretendime rreth eksodit të serbëve nga Kosova dhe terrorit të Albin Kurtit ndaj tyre, e krejt këto i ndërlidh me ndalimin e dinarit si valutë. Ne po ju drejtohemi në emër të popullit serb nga Kosova, duke u përcjell lutjet dhe pritshmëritë e popullit për të shfrytëzuar autoritetin tuaj të madh, si dhe autoritetin e shteteve të respektuara që përfaqësoni në këtë rajon, për të ndalur urgjentisht eksodin e popullit ton nga vatrat e tij shekullore. Ata thonë se dhuna kundër popullit serb në Kosovë, e cila thuhet se ka zgjatur më shumë se 2 dekada, është intensifikuar që nga viti 2021 dhe me ardhjen në pushtet e Albin Kurt. Si pas tyre, qëllimi është persekutimi dhe shkatërimi i gjithçkaje serbe në Kosovë dhe se s'ka të drejta të njeriut që regjimi Albin Kurtit nuk i ka shkelur kur flasim për serbët. Si pas Listës Serbe, në serinë e masave drastike ndaj serbëve është vendimi për anulimin e dinarit apo transakcioneve të pagesave, e cila shkakton kolaps financiar të populli serb në Kosovë. Në letër gjithashtu, Lista Serbe thotë se janë 100.000 serbë që do të mbesin pa të ardhura me vendimin për ndalimin e dinarit. Kjo parti thotë se përfaqësuesit e shteteve më të fuqishme në botë ka kapacitet për të siguruar se ky qëllim i Albin Kurtit të mos realizohet dhe se veprimet e tyre të fuqishme dhe konkrete do të mund të ndalnin eksodin e serbëve nga Kosova. Letra gjithashtu përmend edhe mbylljen e institucioneve paralele serb në Kosovë, gjeqësisht në PEI, Istok dhe Klin, për të cilat thonë se është dashur të jetë baza e themelimit të AKS-s si institucion ombrelli popullit serb në Kosovë.